Faleminderit shumë Florent edhe për këtë edicion të shkurtër të lajmeve që sollën në kuadër të programit Mëngjeset. Tani është koha ta rikthejmë përsëri në lidhje kushtrimin. Ne kemi tashmë atë dhe do të vazhdojmë intervistën e slash ndërprej pak minuta më herët së bashku me Skënder Janovën nga Ejub Sultan Vakfov Ramazan. Si do të organizohet iftari mbi pllatoën e Pallatit të Rinisë? Kuptojmë shumë detaje nga kjo lidhje direkte. Po faleminderit Gonxha edhe një herë, nuk e di, pak në disa probleme teknike, por sigurisht që tashmë veç që kam përmunduar ato, gjendemi brenda sallës, brenda siç ka dëshira që Skënder ta gjuajë brenda çadrës, ku 10 qindra persona mund të ushqejnë, mund të marrin ushqimin e tyre, derisa të bëhet gati iftari ose derisa ata agjerojnë, ata kanë drejtë me ardhë, me marrë ushqimin edhe me u largu. Haxhi Skënder, na u ndërprej, sa persona kanë me ardhë me marrë iftarin? Qysh po shkon me listë? Për këtuit, për 2000 vetë do në me marrë me hangër, me marrë më bukë të shpia. Vjen erën këtu me tasë, me tenxerën, me diçkaun e jepë për këtuit. Për para, ka këtu dy güvenlik sigurimi ka dy sigurim këtu me temperatur e këshyrën ajo është regull edhe pa maske kërkush nuk mundesh me hinë këtu tani erë këtu për 4 vetë e firën hadene me emrën e firën pe këtu it e moratje 3 qeshit një gullash një pyre edhe një supa edhe buk, edhe salat me jepëm. Për 4 ven e jepëm. Për këtu e hinë, për ati e dalën. Po, për këtu e dalën. Qëtashti Ejub Sultan Vakfi jënë Turqisë. Që 14 vjetë u bo përboj këtë organizim. Une përboj këtë organizim. Une Kosovar jëmë. Ama 65 vjetë për para e dalëm, shkojmë Turqisë. Komë borç për Kosovë, në shka me bojna. Edhe baba jep emanet, sa mundesh për Kosovë, me bojnë në shka bojnë. Une që 14 vjetë për bojnë këtë organizim. Ama besh Ejub Sultan Vakfi jo, edhe këtë bashkia islami bashkë për bojnë këtë organizimin. Shumë faleminderoj bashkia islamin, komunë Kosovën, edhe palatarën isën, krejtë. Shumë mirë përshkojnë këtë puna. E tash kur të lirohen masat, mas 18 prillet t'i vjen, kur të lirohen, a kam në mujtë me orë njerës të me ongër? Po, po, këtë men jonë për 1500 vetë jonë këtë venë, po marën, ama qita është për pandemijen, këtu 400 vetë po du me antarë me jepë në bukë. Një familja këtu donë me vi, 4 familja jonë kjo. Ama aja dy venë jonë për vetë kush povinë, atje du me ri me hangër iftarin. Ama kitë venë jonë për një familja, për 4 vetë. Pe këtu i 400 vetë donë me marë këtu, me hangër këtu. Ama për shpijin 1600 vetë donë qëllit me jepëm shpijin. A është knasi, a është knasësh kur kërion, kur bën iftarështë? Që shumë përbojnë duva. Po vinë këtu, veç fukarasion ajone, po vinë këtu me hangër të flamurën Kosovën, flamurën Turqisë, bashkë me bojnë dua, sa kalablak e bojnë dua, ma mirë o bonë. Pe atje po vinë këtu me hangër, edhe u bojnë kënash, veç falë pak, me jekëm pak qashtëm, kur kalablak e bojnë dua, zote e bojnë, kabul ishallah, për atina po vinë këtu. Vëlla vëllajem, sa mundesh me bojnë mirë, po bojnë mirë. Këtu, kur e vjen këtu një familja, për para me temperaturën, do në me këqyrë, a ka, diçka s'ka. Tani, pa masken, nuk mundesh me hinë këtu. Bukën, une me kërë po jepëm. Këtu, kur vjen, e rinë këtu, gati unë. E ke morë listën? Kam listën, për 2000. Për 2000, liste ka, për 2000. Edhe vushtri ka një qadrë, edhe ajo njën për 1000. Dyven po jepëm. 3000 vetë, po. Krejt për shpia që ta shte, për 5 dit për shpia. Ta ne e këqyrim, a bon me hangër, bon. Kur kush mundesh me hangër që ta shte këtu? E mshelim. Asona?
Jashna. Ela shumë faleminderit. Ela diçka kit tavelina krejt gjildit për me hek kit letrën këtu me qitëm, tani kur u kry me qit, me letrën do në me qit, me hek. Gjildit do në me me ndresh kit letrë. Kjo janë ërti, ërtia jo kjo, që qështu e qel, qështu e qitëm. Po, kjo e pasë të ti, po, po. Urime Ramazani, faleminderit. Faleminderit, ela ju Ramazani, inshallah urime, inshallah mirë shkojnë, ela kitë pandemije e shkojnë, tani ma miru bo. Atër gongje urime dhe për gjithë shikusit e Klan Kosovës, ata që agjerojnë, sigurisht edhe për kolegët edhe kolegët e mija që janë sy kësaj rrugën një mujore që të kemi një agjerim sa më të letë, sa më të mirë dhe sa më të këndshëm. Për këthejmë linjën që kjo në studio. Faleminderit shumë kushtrim për këtë lidhje direkte dhe këtë intervistë që na solle në kuadër të programit mëngjesit. Çka na pret?